Baby, one more time. Faleminderit, faleminderit për këtë duart okitje të zjarrt. Faleminderit edhe një herë, një duart okitje të fortë pra për katër vajzat tona, Elvirën dhe Eldën. Po ato dy tjera pse nuk i përshëndeti? Dëgjoj këtu ti, zoti Elton. Këto janë rregullat e lojës, dakord? Këto rregulla kanë vendosur producentët. Ty nëse të pëlqen, rri. Nëse nuk të pëlqen, rri. Dakord? Që në ka me nervë sot. Zotë Jaltin, zemra ime. Si je sot? Mirë. Zotë Jaltin. O pse atë? Sepse Zotë Jaltin, dje ka qenë në zyrën e producentit, edhe ka folur aty me të dhe, ha, apo jo, zotë Jaltin? Po, po, ti vetë nëse shko, në ka dy dera fundit djathas dhe flitë, nuk e bëjmë të betohet. Mos u mërzit, do not vëvë orë, zotë Jaltin. Edhe unë isha pasteje të këzyra producentit, folëm me të për ty dhe, ha, apo jo, zotë Jaltin? Folëm, nuk e bëjmë. Jo, mos u mërzit, folëm me të dhe producentet për pak desh më morën me shk... E pën. Desh më shkullën, veshin, zoti Elton. Kujdes, atyre. Loja vazhdon pa unë burko në koha jote, sovëvë. More games, more emotions, zoti Altin, more fun, zoti Elton. Po si more fundun, më pëse more fundun? Po nuk është more fun shkruhet në anglisht. Êshtë more fun. E që rëndësi ka kjo, ti, zotë Jelton. Po. Kë keftuar sot? Kërë këtë opqinë lë jam unë këto, po... Atele, kë keftuar? Unë ka ftuar një komshion tim. Dëgjoj këtu ti, Ilir. Ilir, e jam Jeltoni. Që rëndësi ka kjo? Ne këtu nuk jemi për të bërë qoka, ne këtu ftojmë vetëm VIP-a, dakord? Po VIP është daj, unë e kam votuar bashkë me mamin atë. Kush është aji? Aji është kryetari njësisë nëmër 9, Indrit Fortuzi. Wow, një duart okitje! E pra, një duart okitje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, Indrit, pra, a është një kënajsi që ndodhe shpitis nesh. Kënajsia është e jona. Po pse fletësu më stia, po... E ime dhe e mami. Dëgjoj këtu ti, Ilir. Ilir, jam Eltoni. Si ka kjo, zoti Elton? Gjdo ja flasim vetëm për mamin tatë. Edhe për mamin tatë. Pusho! Kujdes, pra, për qëndrou, atere, mos ungut që të përgjigjesh, pra, zoti Elton. Zoti Altin. Po. Zemra ime. Ti kë keftuar sot? Mos kam bërë një gabim se edhe këtë qunin e kam patur komshi. S'ka problem, mund t'aftosh këtë duash ti, nuk ka problem. Vetëm duhet jetë pak VIP, ha? Po, është. Aji është një gazetar sportiv shumë i mirë dhe komentator shumë i mirë. Wow. Komenton dhe shetek digital, bimë sikuri. Mos më thuaj që është Alban Xhihani. E gjete, fitove 10 euro. E pra, e pa mundur, le t'aftojmë dhe Albanin. Shumë mirë, zote ati, shumë mirë. Një të atrofitje pra për Albanin. Shfar surprize, mirë se erdhe në studio Alban pra pa unë burko, le t'a fillojmë lojën me këtë ratë. Ti në që i vjetoj të pavarësis? Ti sa po me 100.000 euro, zotë Jaltonë. Si 100.000 euro, në këshu nga trojmë gjithmonë. Ishte pra raundi pse? Pse 100.000 euro? Po mosu nga trojë, mosu nga trojë. Tu hap goja dhe ty? Let, kujdes, pa unë burkoj, leta vazhdojmë lojën, Indrit. Pyetja juaj e parë. Pyetja e parë, mi të se kemi dhe komentatorit. Se komentatorat përtasin gjatë transmitimit të ndeshje? E di shumë mirë ta. Komentatorat përtasin gjatë komentit të ndeshje, për shkak se kufjet që kanë në vesh, janë me volum të lartë, ka volum të lartë, kjo është ashtu. Ja, është e pasak. Se? Komentatorët bërtasin, sepse kanë vënë skedin njësh.
E pa mundur, ja pra 100.000 euro sa po shkuan në kontrol e zotit Altin. E pa mundur. Ja përdeja. Po, e pra, është gëzimi likshëm i zotit Altin, mund të kërce sa të dua si delengji, s'ka problem, kërce, po, e pra. Avash se tu grisën, avash. Le të vazhdojmë lojën pa umbur ko, thesho vv must go on. Pyetja juaj, Alban. Ti bëjmë atë me Akilin, ti ngatrojmë pak atë? Ati e ngatrojmë. Se Akili shkoj në luft me sandale, kur e dinte shumë mirë që zemrën e kishtë atë këthembra. Sepse a i... E pasakt! Që është këtë rajtim, që më fje pasakt, s'ka volur! Më falj, po, përgjigja... S'ka volur akoma! Okej, atere, Ilir... Ora, këtë topi jemi, më ku jemi, këtu që është... Okej, Ilir, pyetja përgjigja juaj definitive? Elton. Si ka kjo? Akili iku në luft me sandali, sepse nuk ishi shpikur akoma kambalet. Gjeti. E pa mundur, 100.000 euro të tjera për zotin Altin. Mosu mërzit, mjafton zotin Altin. Mosu mërzit zotin Elton, për qëndrou, mosu ngut, juve po të doni zotin Elton, mund të bëni ha... Lvasi. Mund të bëni hatan në lojë, mund të vetëm mjafton të përqendrojni. Kujdes, sa po umbe dhe 100.000 euro të tjera ti, zoti Elton. Kujdes. Atere, le të vazhdojmë. Vazhdo zogu. Pyetja tjetër është? Më falj, më tha mua zogu, jo ty. Qa zogu jeti më zogu, ti si puf pa pupja zogu. Ky është zogu Tiranës, që e ke ti zogu, ja. Mu zogu ka friti tani. Filet dhe vëtë në korqë më thrasin zoqka, se gjitha ndesh zogu më thonë. E pa mundur qëfar koincidence. Filet në korqë të starqka. E pra, ndërko, Indrit, pyetja juaj, kush është? Cili është kurmi për një futbolist? Që ti bje të mirës me shkin? E gjeti. E sak pra, ju luft, zoti Altin, juve sa poshtuat dhe 100.000 euro në konton tuaj, e pra, e meriton, vazhdojmë të kërcej si delengji këtë djallë, ju luft, wow, një duar trokitje pra, për zotin Altin. Ndërko, pyetja juaj e fundit, Alban, për sot, kush është? E kemi njësh këto, apo jo? E kemi këtë të ngatrojmë pak tu. Mendoj t'i ngatrojmë pak. Po? Do shumë dhe mundeka. Në qofë se bjet të flë, bje për gjumë në orën 8 të darkës. Zilen e vë për të zhuar në 9 të mëgjesit. Sa orë gjumë bëjun dheri sa të bjerë zilja? Ti bën vetëm një orë gjumë, sepse ora nuk e bën dalimin bë dispara dites dhe mbas dites. Në gjetim. E pa mundur dhe 100.000 euro të tjera për zotin Altin! E pa mundur! Qëfar emocioni, loja u bë veri hot! Nuk ka mundësi! Do iki dhe unë ka dyta tje ke producenti! Pse vetëm a i? E pa mundur pra... Jo, do iki! E pra... Këtër shkjo shti? E dhe me mamin do iki! E pra, ishte pra kjo loj me që pam, me që më bëm dhe verifikimin e pikve, e ka fituar zoti Altin! Një duar trokitje për zotin Altin! Ndërkohë me këtë duar trokitje të zjarë, falenderoj miqtan Indrit Fortuzin dhe Alban Xhihanin. Dhe kujdes, bashk na... E zhyte shumë kësa i radhe. Natën e mirë, zoti Elton, natën e mirë.